Welcome back to my channel. Përshëndetje, përshëndetje miqë. Ja ku jemi edhe sot me 22 dhjetorë së bashku. Dhe jemi gjithë këto ditë që nga 28 nëntori e deri më sot së bashku me ju. Jemi afër festës tjetër. E kemi kalu festën e Marletit, kurse tani jemi në festën e lindjes së Isaid. Kështu që me 24-të ne kemi natën, apo edhe koha e vigjiljeve, si pastaj me 25-të ne kemi edhe ditën e Isaid. Kështu që do të vazhdojmë edhe sot me diçka tjetër, duke i largu sot altarin e Santa Marlet dhe duke lëshu vendin edhe altarit Bambino Isait vogël. Kështu që do t'i largojmë ato edhe sot. Videoja do të quhet Driving Home for Christmas. Kështu që dal nga dal të gjithë njerëzit edhe shkojnë në për shtëpijat e tyre tani për festën e Krishtlindja. Kështu që po vazhdojmë me adventet e pastaj të shojmë edhe çka kemi tjetër në vazhdim, pa humbur kohë. Ja ku e kemi këtu, por dritat nuk janë ndezë dhe po shkojmë, po i ndezim dritat. Nuk e një, nuk e di api shini, api të gjoni se si po kërsosim bam, bum, bam, bum, që nga tani. Edhe dritat i kemi ndezë, dritat e adventeve, kurse tani po shkojmë edhe te advent kalendari i cili nuk na ka mbetur shumë. Ha, të shumë se si që na ka dhënë Santa Claus. Bombone 5 me arancia, orange. Ej, thank you Santa Claus, dhe ta kërkojmë shikëtot 4 të atë të kuparinë. Edhe të vendosim këto 22 December. Shiko, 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 si kanë qenë këto dhe si janë. Shkojmë tani edhe të advent, decor, advent ornament, me një të kaltër, të blu. Dhe ku do t'a vjerim këtë blu? E Natale di più. E Natale di più. Na na na, e Natale di più. Këtu. Edhe fusim këtu mbranda. Yeah! Jakub edhe kjo. Kurse tani kemi advent question. Shohim së si që apo na thot advent question. Shiko së nga kanë bitur vetëm edhe 3, atje nga kanë bitur edhe 2. Kurse këtu advent question kemi akuma. Question 22 December. A mund të na thuash ku do të jesh për festën e vitit të ri? Okej. Atëherë, për festën e vitit të ri nuk kam planifikuar akoma asgjë, për posë që jam njerë për njerë në shtëpi. Nëse ndryshon diçka, por besoj që ndryshon diçka, atëherë do të jemi edhe me vlogi days me natën e vitit të ri. New Year Eve do të jemi këtu në home, për atë arsye edhe në shtëpi jemi, father. Këto janë pizzat, shiko, i kam hapur, janë nga orange, edhe do t'a kërkojmë një tani për juve si zakonisht. Shiko se mi. E tani jafimi me 5 orange. Jam shumë të mira. Mua më pëlqen kurse sot çaj gjithë ditës kemi për të ngrënë këto. Edhe të shohim se çka kemi tjetër tani. Jo, s'kemi tjetër, po do t'a largojmë altarin e Santa Marletit.
Tani po filloj mi largu edhe altarin e Santa Marlete, dhe duke filluar t'i largojmë së pari këto lullet dhe pastaj duke i vendosur disa shkojnë këto, kurse disa larguhen. Kështu të shko këto janë lullet të bukura shumë, largohet kjo e madhja, edhe mund t'i bëjmë edhe për herave tjera këto. Kështu të shko sa shumë kemi lullet të bukura të vogla, mund t'i ruani këto për ndonjë gjë tjetër, për shko sa bukur këto kështu të edhe këto. Po i largojmë, pastaj po i largojmë ingjujt. Do t'i ruajmë ingjujt për herën tjetër. Kurse, shiko këtu, janë për alvën de ande. Dekoracion. Edhe këtu, edhe këtu po i largojmë. Që kanë qenë këtu? Po i vendosim tani. Ups, yes. Kështët edhe se pi alëshojmë venin tani Isait të vogë, bambina Isait Children. Okej, vetëm pak. Po e largojmë edhe Marletë, Santa Marletin. Edhe po i largojmë edhe këto. Edhe këto kështu të kurse këto pe largojmë tani për momentin ta shkundim këto mos ka ndonjë gjë tjetër kështu shkë se sa të bukra janë këto që i kam bli për i kom tregune këto kështu të kurse këto pe shkundim pe as largojmë edhe pi vendosim bambinin. Ja, ku i largum tani të gjitha, tani dol edhe bambino këtu, por këtu unë i vendosa ne për këtu si qypa të vogla, këtu lullet këtu të cilat janë kështu të bukura dhe i bën gati për tjera altare të tjera. Shikoni, kam këtu këtë vendin këtu se ku i la. Edhe ja kështët se tani kemi edhe për të ndezim dritën se shumë tërë e kështët e kemi për të vendosur bambinon këto kështët pastaj të ta regullojmë së pari të vendosim më kështët po dhe do t'i vendosim. Okay, në rregull. Kështu këta janë mbretërit dhe ky mbreti këtu, i cili rën gjithmonë vetëm këtu. Okay, Jakubo, është në të shumë e ka yllin mirë. Mbi kokë, ja, Kubo dhe Isaia i vogël arritin këtu tani presepe dhe jemi shliruar se tani pe largojmë edhe Angelin këtu që i kemi tek bredhi këtu edhe këtu pe largojmë edhe Jakubo tani vetëm bredhi dol këtu. Të gjitha ta persona që janë larg shtëpisë apo jetojnë larg familjarëve të tyre dhe janë punojnë ndikon larg që nga sot edhe fillojnë me veturat e tyre ose me aeroplanët dhe me gjonat të ndryshme duke i bli, kam bli dhuratat për me shku afër familjarëve të tyre për t'i festuar edhe festat e fund vitit. Kështu që edhe për atë arsye, sot titulli i videos time quhet Driving Home for Christmas. Më duket ashtu mos gabofsha.
Kështu që unë kam bërë ashtu Krisën, po janë edhe New Year, edhe kanë qenë së bashku edhe për Santa Marlet. Kështu që nga sot kam bërë dhuratat e tyre, i kam paketuar, disa i kanë dhënë për Marletin, kurse disa do t'japin për Christmas, kurse edhe disa do t'japin për New Year. Kështu që dal nga dal familjarët bashkohen në këto ditë, sa do që të jenë larg, sa do që të jenë, ku do që të jenë, arrin të ulen në një tavolinë për të ngrënë drekën, darkën, për të luajtur, për të qeshur edhe festuar së bashku. Edhe këto ditë që kanë bërë të fundit të çdo viti që vjen, do të thonë kësaj radhe të vitit 2015. Kështu që edhe njëherë Happy Holiday të gjithëve, edhe ju uroj gjithë aty në rrugë të mbarë që uftojnë gjatë për me arritë te familjarët e tyre për festat e fund vitit. Isha duke i shikuar këtu tani festimet për Marlet që kanë qenë, do më thonë, e djelja dhe Anandag Marlet, Marlet Deje dhe Holy Marlet Eve. Do më thonë, këto më nuk më nevojiten, kurse i kam për të tjera tani për 24 dhe 25 edhe këto nuk më nevojitën mu edhe këto janë që kemi për planifikim 15, 16, 17, 18, shiko këto jam akoma, kështu që po i hedhë në ple. Nuk di shta me ngrën asgjë, por që unë tova diçka edhe qka bëra i bura vetëm patlicion, kashkaval edhe majonez kështu në tost për sa më ngji pakës me po borkun. Mirë, se filloj me këndu muzikë. Atëherë, sot duhet të jetë një video e shkurt, por e lezihshme. Kështu që pe përfundojmë edhe këtu videon tonë të sotit me 22 dhjetorë dhe vazhdojmë nesër me 23. E gjithë paraditja është e jona sepse janë të gjithë në përpuna, jemi vetëm. Të shohim se çka kemi nesër. Dështa mund të jetë ma e gjatë pak. Po, për sot kaq. Dhe ma tipër nuk kemi. Sa kam bita zë tjetër, vetëm ju përshëndet, mi u thonë faleminderit gjithë ju që i shikoni videot e mia, dhe ju që i pëlqeni videot e mia, bëni like, po bëni subscribe, po të gjitha videot e mia, në kanalin tim në Alexander Ermansen. Natën e mirë, përshëndetje, shihëmi nesër, tomorrow, me të 23-tin, dhe 24 ditë pastaj Christmas Eve dhe po vazhdojmë festat e bukura. Natën. Oh, I can't wait to see those faces.